Është koha për të luftuar punën në të zezë, ka thënë ministri Veliaj gjatë një takimi me të rinj të Forumit Rinor Eurosocialist të Shqipërisë në Durrës dhe në Kavajë. Veliaj ka ndarë me të rinj një nga skandalet më të mëdha të viteve të kaluara ku punonjësit e shtetit kanë punuar në të zezë. Gjithashtu Veliaj është ndalur edhe tek reforma e pensioneve, e cila ka nisur të zbatohet që nga 1 janari i këtij viti. Skandali më i madh që ne kemi zbuluar muajt e fundit ka qenë i 8 viteve të pushtetit të kaluar, i cili konsistonte në faktin që njerëzit punonin për shtetin dhe nuk ishin paguar sigurimet shoqërore në shtet. Imagjinoni pak, edhe shteti shqiptar punonte në zezë. Jo se është mirë kur biznesi punon në zezë, por të paktën ka një lloj kuptimi dhe një lloj arsye gjatë viteve të tranzicionit. Po kur shteti punon në zezë, kur shteti i merr punonjësve 10% e sigurimeve shoqërore, ja mban nga rroga dhe e bën rrushë kumbulla dhe e shpërdoron. Dhe njerëzit rrezikojnë mbesin pa pensione, kjo është skandaloze. Veliaj u ndal edhe në hapjen e dosjeve ku është drejtuar të rinjve, se është misioni i tyre për të bërë transparent lidhur me të shkuarën komuniste të vendit. Ky takim është zhvilluar në kuadër të 23 vjetorit të themelimit të FRESSH-it dhe zgjedhjeve të ardhshme lokale.